kemi rikëtyrë në rezën ton, edhe në studion ton janë me, me zotin Agron Dalipaj. Ajo është pasionant i gjusis dhe i historis, edhe pse ka studuar për finans, pasioni për gjusin, e ka quar për të uh, kryuar uh, dhe rita një të të fjallore etimologjikë. Uh, mishë se erë dhe të tja grënë, që u kam këtu në studio. Mishë se ju gjejë edhe është kënajësi që vi për erë të parë në televizionin tuaj, në emisionin tuaj, edhe për ndjekësit tuaj. Jo, asë njerë nuk vini vetëm, vini gjithmonë me një tabel, sepse lapsi dhe tabela është ajoj që ju ka përfajtsuar për të treguar, uh, le themi, atë të qkafshiet pas gjdo fjallën në gjurë Shqipe, por jo vetëm, për preardhjen, për historim, për zbërthimin e saj, dhe këtë punë do të bëjmë dhe nësot, kemi zidhur disa fjalë në gjuhën Shqipe, do të zbërthejmë ato për të kuptuar historinë nga vimë, prej ardhjen dhe kuptimin e vërtetës të tyre. Vieni gjithmonë studiues shpesher gjeni dhe do të kundështime, vieni gjithmonë gjeni mbështetje në ambjendet e Akademisë Shkenc, a vieni një studiues kontravers, dhe të thënë, apo jo? Në një farë mënyre po, por e jo në kuptimin kontravers me shkencën, kontravers me ata që përfajsojnë institucionet shkencore. Në shkencë, kur del një zbulim shkencore, i paracitet diku, dhe unë gjithë punën time shkencore e qoj për oponencë në Akademin e Shkencave, dhe kjo është fare logike dhe nuk është kontravers. Kontravers janë ata që nuk bëndë të tyrën e tyre, që paguan nga taksët e, e popullit, dhe uh, ata duhet të bëjnë një oponent shkencore për veprën time. Uh, kështu që nuk jam unë kontraversi, po janë ata të cilët uh, kontraversu dukën edhe vitin e kaluar, kur uh, revista Science në Amerikë në zirë Shqipën si gjuhë 6.000 vjetë të folur pandër prerje, uh, që ka thyrë gjdo rekord, pasi nuk mund të ketë gjuhë që të dëshmojt më shumë se 2.500 vjetë e folur në mënyrë të pandër prerë, Shqipja ka për 6.000 vjetë dhe si pas uh, Universitetit Lajpëcigut, Shqipja është gjua me vjetër indoropjane e gjallë dhe e para e shkëputur nga ajo që ata e quajnë qëndra e gjuve indoropjane, një mm -hmm. gjue hame ndësuar prej indoropjane, nga e cila, cila duhet të kenar dhru gjut e tjera, por në studimet e mija delë se ajo gjuhë qendre të cilën e kërkojnë është vetë Shqipja. Shqipja nuk është gjua e parë e shkëputur nga qendra e gjuve indoropiane. Shqipja rezulton të jetë vetë qendra e këtyre gjuve. E kuptova. Tëtë fjallor etimologik, si keni ndërtuar ato, ku keni bazuar, e... gjithë brumin e fjallve që keni zjedhur për t'i dhënë në kuptimin, historinë dhe originën e tyre. Etimologjia është pjesë, gjuar nuk është një shkendës egzakte dhe sigurisht, ne të gjithë të tjerët nuk mund të bëjmë do të një, unë personalisht nuk mund të bëjmë një oponens profesionale në këtë fush, pa dyshim që ju keni studimet të tuaja, por uh, më bëri për shtypje duke qënë se jeni, keni studuar për finans, keni kaluar më pas në këtë deg? E vërtet e të të është që kam studuar për finans, uh, më andej për shka këtë pasionit tim për gjuhën, uh, kreva dhe një universitet të dytë për gjuhësi, edhe Ma ty pata probleme përshka se botoja studime lidhur me gjuhën kër isha student, mm -hmm. dhe duket rektorati me sugjerimin e Akademisë Shkencave pata arsyshme që mua të më, më përjashtonin përjetësisht nga universiteti dhe të më fusin në një e, rend gjërasht paparashikuar si arestime, gjyqe, ndërkoj që unë s'kisha bërë asgjë për t'u arestuar, për t'u gjykuar dhe gjykatat vërtetuan të një të dhe u desh një vendimi gjykatës lartë pastaj që të më rikëthente në universitet dhe të merja diplomen. Bëhet fjallë për cilat vite? Bëhet fjallë për vitin 2013 mm -hmm. dhe unë kam qenë student part-time aso kohë. Po qëfar një... që studimesh publikuat, qëfar shkrimesh publikuat? që binte ndesh me politikat e, e dëratit, ato dhe misë shkencave, gjusis në përgjithsi. Puna që bëj unë është njësoj e, shpegoj se si është ndërtuar fjalla. Unë nuk e dhja që kjo do shkakton të problemet të këtë tjerët. Me, unë mendoja që isha duke bërë një shkencë e cila është e pafajshme. E, ju, para, këti, para kësaj rubrike, bërë një rubrikën si të gatuajmë askusht nuk mund të dënojt se të regonë se si është gatuar keku. Uh -huh. Unë dënova sepse të regova se si është gatuar fjalla. Unë uh -huh. nuk e dje që kjo gjë do binte ndesh me base interesa geopolitike. Unë atërre nuk isha studuar se sa e quanin Shqipen të huazuar. Shqiptarët ishin mësuar me emrin e një gjutarit të mathë, si e qërem i cili kishtë të bërë shtatë fjallore etimologjik. Unë u mora me ata fjallore dhe kuptova që ajo që kishtë bërë Qabej nuk ishte shkencore. Dhe mu deshën dy vjetë nga jeta ime të vërtetoj që etimologjia e Qabejt nuk është shkencore, ajo nuk më bështetet në parime shkencore. Dhe unë isha i pari që bëra një oponencë për veprën e qabejt dhe arita ta botoj atë në dy gazeta, mbet fjal për vitin 2012, kur unë isha student i vitit tret për pa. gjusi, partaj. Vit... Kjo është kaktoj probleme më pas? Kjo është kaktoj probleme, uh, sepse ata mendonin që unë kisha rëzuar kolonën ku mbaj albanologia, mua më shpallën antikomtar, njëri që hethë poshtë gjuhën Shqipe dhe denigron figurat të mdhatë gjuhësis. Në fakt, teoria ime është ajo që e vë Shqipe në qëndrë të gjuhëve indoropiane. Por, më vonë kuptova që edhe vitin e kaluar, kur e vitë sta sajnë nëzori Shqipe në si gjuhën më të vjetër të folur të pandër prerë dhe... Universiteti Gjermane nëzori Shqipën gjuhën më të vjetër të parën të shkëputur nga qendra e gjuhëve e ndëropjane. Me njerë dollën dy profesor akademik dhe deklaruan që Shqipja nuk është asë 6.000 vjetë, vjetër, është vetëm 1.500 vjetë dhe është kriuar në bas slavëve në Balkan. Pra, dikush e do Shqipën të jetë gjuhë amere në botë, ndërsa shkenca botërore vendosë Shqipën si gjuhën më të vjetër të botës, e themë të vjetër të botës sepse familja e gjuhëve gj është familja me madhe e gjuve në botë. Dhe gjasat janë që Shqipja është qëndra e këtyre kësaj familje dhe naturisht duke qënë qëndra e familjes më të madhe të gjuve në botë, mund të jetë dhe gjuva me parë dhe me vjetër e kësaj bote. Cartë, Kjo gjë nuk dhe... është për Akademinë e Shkencave dhe Akademinë e Studimeve Albanologike, të cilët e, bajnë një qëndrim armisor, jo vetëm dajmeje, mbajnë qëndrim armisor ndaj gjdo zbulimi që e vendosë Shqipen si gjunë më të vjetër. Dhe ata kanë bajtë për qëndrim... Përsi ka shashtë syve që mund të mbajnë këtë qëndrim? Unë kam të thënë dhe e tjetër që Akademia Shkencave Shqipëris dhe Akademia Studimeve Albanologike janë dy institucione ideologike të serbisë në Tiran. Tezat e tyre për gjunë dhe historinë e Shqiptarve janë për pikëmërisht të njëta me tezat slave për Shqiptarët dhe për gjunë e tyre. Nuk lëvizin në asë një pikë. Në qofë se komunizmi me që ra, diku, slavo komunizmi ra, akademi në akademin e shkencave nuk ndodhi asin ndryshim pas rënjës komunizmit. Kemi të njëte në akademi, Një, një vetëm që bëni këto oponents me Akademin e Shkencave, a ka një gjutar tjetër që e hethë poshtë të tesë? Ka shumë studiues të tjerë të cilët kanë tanime tani të njëtin mendim me unë, me mua. Të njëtin mendim me mua ka tani shumica e popullu shqiptarë, dhe shqiptarët kanë kuptuar që kjo akademi nuk përfajson identitetin e kombit shqiptar, ajo përfajson interesat jo shqiptare, përsa ata mbrojnë tezën se Shqipja është gjua me re dhe kryuar në basë sardhje së slave në Balkan, do të thot dhe bje në kundrështim e shkencën botërore, në fjalë në fundit të shkencës botërore, dhe atakojnë atë, atakojnë direkt duke kundrështuar pa argumentë. Uh, unë nuk e kuptoj që gjdo t'i ndostë të një Serbi, në qoftë se revista me ma dhe shkencore në botë do t'a nëzirë të Serbishtë e më vite. të vjetër të botës, dhe do dilin akademikët Serb dhe të thoshin, jo, Serbishtja është 1.500 vjetësare. Po. Qartë. Uh, letë të kaluim të Anizot i Agron, sepse uh, do t'i referojme i disa fjallve, uh, fjallve në Shqipë që përdorim në përdit shmërin ton, dhe me ndosh për shumë se qëfar kuptimi ka fjalla leck, me që nëse pashe kam për bala, po leck, dhe kush në bindë ne që kjo ka një origin shqiptare, dhe qëfar kuptimi ka, si është gëtuar, me që ju e përdorët këtë term në, në ndërtimin e fjallës. Leti shkruajmë, do të kërkoja që të të qoheshit me një lepostil për të nga të reguar originën, i kemi shkruar disa fjalë, ose na i keni sugjeruar ju, ose zgjedhim rastësisht dhe të kuptoj më tepër rreth originës së tyre. Lecka, ose Recka, recka. sepse lëja me rënë, këmbehen, uh -huh. si që temi albitër, arbitër. Këto janë qëllëzore dhe këmbehen me njëra tjetërën. Recka, që shë Lecka? në qoftë se është një robë, një fustan. Dhe një pjesë e, e fustanit është qyëj, është vjetëruar, dhe a i qyët leckë. Në qoftë se ajo është e pashtë qyër, ajo nuk është leck, është një fustan komplet. Dhe lecka është qka le. Do më thënë, qky, ajo që lë, qkyërja e mm -hmm. diçka e, kuptonë, mm -hmm. diçka e shqyër, sepse lecka, lecka, qëkëja të regonë qëky, qëkëputje. Pra, vjen nga fjalla qëkëput, qëkëput, sëkëput. Qëja është gjithmonë, uh, është kur vendoset një, një dëmbore ose... para një folje, ajo e këthe në kuptim të kundërt, si që themi vesh dhe i dhëmë svesh, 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 svesh. Pa, me apostrofim për para, djvesh, apo... të kundët. Gjitha dëmboret e prishin uh, foljen. Mm -hmm. Dhe këtu kemi një folje që, të regon që është prishur dhe uh, gjatë shprisjes lindë diçka e re. Bile, fjalla prish është një nga fjallet më të bukura të gjuhës qipe. Mm -hmm. uh, për shumëll, kur prishet një ndërtes, ndodhë uh, bëhet një gërmadhë, pra prishet një formë, kryojët një formë e re. Dhe prish do të thotë bë, rish, bë rishtas, diçka. Pra, prishtek një gjë? Për është apo ju vendesot? Po, nësot... po jam e bënë këmbenë, sepse janë uh, buzore. Si që themi papa, baba. Kur themi uh, bashkë, do të thotë pashkë, e pashkë putur. Mm -hmm. Pra, shikojmë që kemi metafonientizma, të cilat uh, gjua i ka përdorur dhe kur e uh, heq një uh, vë një tjetër, por brënda grupit, për shumë u heq një buzore vë një buzore tjetër, dhe ne në, uh, mendojmë që... Uh, ajo është një fjalë pa, pa kuptim. Por, shë, por aji që është gjutar dhe i di një mirë fonetikën, mjafton të bëjë zvëndësimet edhe për shumë thonë duhet të prishur një gjë që të bëhet një gjë. Prishet një pëmë, bëhet një tavolin, një karike. Të ke fundit në këtë botë kemi ardhur nga një prisje. Iku dhe kjo, marim disa fjalë të tjera. Për shumë, ju do të nashpjegurim me qënë se jemi në reze djeli, nëndoshta duhet një letër e lagur për të afshirë ose kalojmë të kë ana tjetër? Po. Mund të izgjith ju disa fjalë, ose mund në tregoni cilat janë më me interes për të, të kuptuar më te për rreth brendisë dhe originës, historisë së një fjale. Unaza, për shumë. Uh, unaza është, djetë që unaza, është një rreth metalik të cilit uh, kur fejojt dikush, jep fjallën uh, dhe thot uh, unazë, mm -hmm do të thot un a z. Un asht zën, un jam e zën. Mhm. Mm pra, fjala unaz nuk është një morfeme e pasbërthyeshme siç thot gjuhësia uh, konvencionale, e cila e merr fjalën unaz dhe thot kjo është morfem dhe nuk zbërthehet në kuptime më të vogla. Mhm. Mm në fakt, ajo që ndodh në Shqip, Shqipja është e vetëmja gjuhet cila mund të asbërthej mërë femën. Gjuhet e tjera nuk munden, sepse Shqipja është edhe gjuhë analitike, edhe gjuhë konceptuale. I ruan të dyja format. Pra, ne mund të themi un, a zë, aja është ashtë e gëgnishtes, ose un, a zë, dhe ajo të regon që është një institucion. Pra, zbërthimi kësaj fjale të regon që e, dikush ka dhenë fjallën dhe kërë shikojnë me unazë, për shumë dhe kur të shikojnë me unaz, nuk të kërkon njëri për nuse, ose nuk të ngacmojnë, sepse thonë kjo është e zënë. Uhum. Dhe këtë e tregon unaza. Fjalla tregon vetë. E vërteta e fjallës, ndodhet brënda fjallës. Ndërsa uhum. gjusia krasuse, të vërtetën e fjallës unaz, mundohet të gjenë një fjallë tjetër. Cartë plot marifete, e marim dhe fjallën marifet, duke qënë se po i referohem tani 10 fjallëve që ju në i keni sugjeruar, me interes për ti shpjeguar dhe për ti zbërthyër, sigurisht, zëtë ja gronë, shpjegu dhe latinishtën apo italishtën e përmjes Shqipe, duke marrë dhe fjallë të huaja ose itali, nga italishtja dhe duke i shpjeguar... Përsa, përsa pranojmë që Shqipja është qëndra e gjuve indore pjane, kjo gjuve që të gëzoj këtë Uh, do në thënë... Status. Uh, status, uh -huh. duhet të shpegoj jo vetëm fjallët e saj, po dhe fjallët e, e gjuve tjera. Uh -huh. uh, Shpesh jemi mësuar që të thonë që Shqipja ka marrë shumë nga turqishtja, uh, bisa mira fjallë, por nuk është e vërtet. Uh, e vërtet është e kundërta që turqishtja dhe gjuve e tjera të lindjes kanë marrë shumë nga Shqipja. Uh, ju thatë për fjallën marifet. Pa. Uh, marifet, Uh, marifet është ne përdorim diçka, kur njërzit uh, një mënyrë, që njerëzit e tjere nuk e din dhe e bim një gjë shumë shpejt. Dhe i thonë a i se që përdori një marifet, marifet, që nuk e din të tërë. Dhe marifeti është uh, zgjuarësia për të përdoru një zgjidhje që nuk e din të tjere dhe ti e bërnë shumë shpejt, si mm -hmm. prestigjatori për shumë. Uh, ne dim që rëja këtu bëhet në, apo jo? Mm -hmm. uh, mëja bëhet bëhet për shumë në devol, thonë batan për matan. Uhum. Atere, marifet është ban, bani, fët. Fët në Shqipë do të thotë shpejt. e Pra, marifeti është për të bërë gjërat shpejt. Uh, brenda kësaj fjale, nuk ka asgjë që ta quajmë turqizën. Uh, e vërteta e fjales ndodhet brenda fjales dhe mjafton që të bëjmë ato rotacionet ose metafonientizmat, të cilat janë brënda regullit formatik. Pra janë këto këmbimet që themi, po, mëja, bë, ose buzoret po, që u përmëndët. Por shumë si zbetë barka, varka, aji nuk është një marifet që e bëjun. Shpesh me akuzojnë se unë jam prestigjator në këtë punë, edhe që disë publikun me marifetet e mija, po kjo nuk është... Po kjo është asë një gjë e keqë edhe po të jeshë një prestigjator i thjallëve. Nuk jam i tjillës, unë jam diplomuar për gjusi dhe unë nuk mund të përdor marifete dhe të gënjej. Të gjitha këto marifete që përdor unë, regula gjusore i një gjusia konvencionale. Mm -hmm. Dhe unë përdor këto, po ajo që ka unë i kam shtuar gjusis, janë parimet që kam zbuluar se si është ndërtuar fjalla. Ndëko që këta e quajnë fjallën marifet, fjallë të huaj, për mua nuk është fjallë e huaj, është fjallë e shqipes që e ka marë një gjutë tjetër. Për shumë u kemi fjallën mangalë, mm -hmm. Ka dy versione, ban, për këtë fjallë. Për këtë fjallë... Të, bë, të bëjmë këtë lojën që ju bë tani, të zëndësojmë mënë me bë, apo? <laughs> për të ndarë, Jo. Ban... Gal. Man... Man është... Ban, në gegnisht. Man. Uh -huh. Gal është gjallë. Ban gjallë. Mangalla është që e gjallë kë. Ban gjallë prusin. Uh -huh. Në një dhomë, ku nuk ka ngroje tjetër, dhe vën një... Dhe kura i fillon të fiket... Uhum. shkojnë diku, e mbushin me prush dhe e mbajnë të gjallë. Por ka dhe një pozim të dytë. Man? Man kal, sëpse gëja me kërën janë grykore dhe këmbet. Po kal do të thot u kal, u doq. Uhum. Do të thot e ndezur, e, e kalur. For. Pra, man kal, e mbajnë të ndezur. Në, në, në Kosovë, thonë e kali për endezi. Qartë, po, pra, e vërtet. Pra, që farë gjithë huaj ka këtu, që kjo fjalë të quet, fjalë që Shqipja e ka marë nga turqistja, dhe me burim nga arabistja. Mm -hmm. Ose mund të nga shpegoj dikush që ka arabe ka në këtë, këtë fjalë që nuk është Shqipë. Por, u duket si që di që Shqipja mund të këtë dhenë dhe arabishtes, po, Shqipja e ka dhenë jashtë zakonisht gjuhës arabe. Mm -hmm. Ö, tjetër fjalë, do marim tjetër fjalë për të shpiguar? Po, Në thonë një fjalë, dhe unë me marifetet e mje. Nga këto fjallë që ju në, në keni siel, derdimen për shumë. A, derdimen është një fjalë shumë e bukur. Derdimen quet një njeri që nuk është mirë nga mëndja, nuk është shumë logikë, mm -hmm. dhe në fjallorët shpegus të Shqipës, uh, quet një njeri mendja rjedhur. Mm -hmm. Atere, fjalla derdimen. Derdimen do të thotë mendje rrjedhur. Kemi derdh i men. Men në gjegnisht i thonë mendjes. A mban men apo s'mban men? Man men apo s'mban s'mban men? Pra, der, derdi men është derdi men të njeri me mendje të rjedhur. Kuptimisht ka këtë kuptim, dhe kuptimi kësaj fjale gjendet Derdi men, derdi men, men dje derdur. Duke si një loj, në fakt Duke që i bërë si si me fjalët loj. tua, ja? Dhe në njohim më kujdu në sintaksën, morfologjin, etomologjin, nuk mund të bëjt do të një oponensë realisht tere, profesionale për të të thënë që kush bazuar, bazuar dhe si po e... Marim fjalën derdh. Erdh, erdh është futet diçka, erdi, vjen tek ne. Derdh është e sepse do jashtë dëmbore, si që demilitare, de hidratim, uh -huh. dhe gjitha dëmbore të kur vendosim para një fjale, i japin asaj kuptim të kundërt. Pra, derdime ka dhe kuptimin e, derdh, dhe shpegojmë nga vjen fjala derdh. Uh -huh. e, edhe këtu baron e, edhe fjala men, mend, uh -huh. që është fjala mend, ose mandë, Manë dështë mand, manë dje. Pra, funksioni i, i, i mëndve, i, i truve, është të manë di. Manë dje, manë dje. Man uh -huh. Do të thotë që ne e zbërthejmë fjallën dërdimen në të gjithë përbërstit e saj, dhe të regojmë që kjo është një, një fjali e Shqipës e përngjitur dhe nuk ka të bëjfare asë me turqishten, asë me arabishten me turqiste dhe arabiste kanë të bëjnë ata që kanë kryuar fjallor të tilë, por se Shqipja është i zbërthen fjallet deri uh -huh. në imtësi dhe të regonë që fjallat deri dimen. është një fjall e mirë fil të Shqipës, të cilë në ka marë turqistja dhe gjutë të tjera të Balkanë. Ase që ka të tjera, sigurisht që edhe kjo, <coughs> bise dhe kjo shpjegim që ju bët, pa tjetër që do të jetë një burim polemika, se gjithmonë kur ju dilni në ekran dhe shpjegoni rreth uh, kësa fushe. Uh, Unë të falenderoj shumë, zëtë i Uh, duhet të përfundoj minutat që kishim në dispozicion. Kemi dhe të tjera fjalë, nëse do ishtë të bësh dhe një të fundi se më pe pak ashpër, cilën fjalë do të dëshirojë që të shpjegojë? Po, këtë do një ju një fjalë që e shikoni të uh, vudhës? Avokat, uh, po, avokat, që keshë nuar këto. Duke të mamë si një prestigjator, zëti agronë, po, me këto shpjegime dhe zëbërthime të fjalëve. Avokat. Po, uh, në... Për këtë fjallë, thonë, vjen nga uh, latinishtja, advokato. Po, ju e mbroni tezën që kjo është një fjallë shqipe. Ne e njojmë të si një fjallë e huazuar. Në maqedonisht, bulgarisht, edhe më duke dhe në sërbisht, është advokat, ende. Qështë avokati? Avokati është dikush që ne e paguajmë për të mbrojtur të drejtën tonë, sepse a i shumë i specializuar dhe profesionist në, në ato qështje. Uh -huh. Dhe a i fletë për ne në gjukat, a bëja? Uh -huh. Kemi në Shqipë, kemi vikat. Vikat ose vikas. Dhe vikat ose vikas, Vi ka Të jam e sënë këmbenë, si që temi, revolucion, revolution, shkruet. Atere, vi dhe sëja e këtyre në zë, vi, ka, pra e të gjitha, nga të zë. ja, sëja, po, zëja, po, se ato lejojnë, dhe vikas do të thot, ka vë zërin, do më sënë zërin, dhe advokat, do të thot, a, dëja, Dëja është dëmbore dhe këmbet me zëmë, <coughs> si që themi, Ramo, ramadan, ramazan. Diana, zana. Dhe del a, zë, vokat, vo vikat. Pra, unë kam zën një njeri të vikasi për mua. Të flasi për mua. <coughs> kjo fjalë quet me burim të erët në të gjithë fjalorët etimologjik të latinishtes. Por kjo fjalë nuk është me burim të erët për gjuhën shqipe. Dhe gjuha shqipe i kthen e kthen këtë fjalë në një fjali të shpërngjitur. Kështu i bie të marrim gjitha fjalët e huaja, ne dhe ua gjem një kuptim shqip. I gjem për ardhjen shqipe, se duke i zvendësuar, duke qenë se janë buzore apo grykore, se çiu i përmendot, i bie marrim fjalë të huaja dhe i bie që pas kanë gjithë origjinë shqipe, kështu i bie. Të gjithë ata që <laughs> që duan të mësulmojnë, më sulmojnë mua, por nuk mund të sulmojnë këto që bëjun. Jo, jo, nuk është sulmi, më mund të fash Kjër, dhe që në fillim. Oponenca profesional nuk vjen do nga unë, se si jam as etimologa, as tonfologe. Por kjo është vetia e një gjuhet të qendrës. Shqipja, nuk mund të quet gjuhet qendre në qopë se nuk shpegon latinishten, greqishten e vjetër, greqishtën e re, gjermanishten, suedishtën, uh, gjuhun urdu, uh, gjuhun sanskrite. Uh -huh. uh, kjo është vetia e qendrës. Unë nuk kam kohë këtu të japë disa mira fjalë me të njëtën uh, metodë uh, në këtë... Uh, në të zbërthim të, të caktuar. Në mundohen të futen edhe disa që nuk ja kanë haberin dhe ata quen amatorë, Dhe te amatorët duan të më fusin mua në mënyrë për të luftuar teorin time. Por uh, është e pa mundur që mua të me edhin posht një fjalë, të me edhin shkencerisht një fjalë. Përsa gjusia, e quen këtë fjalë, gjusia zyrtare, e quen fjalë që Shqipja e ka marë nga latinistja, por nuk e thot do të sësi është kryuar në latinistë, unë të regoj se si është kryuar fjallë. Qartë, ju falenderoj shumë, se në kaluan minutat, falemderit për konë dhe prezencën tuaj në studi, do të shkojmë në Amerikë, sepse aty është hapur një shkollë shqipe, pikërish në Queens të New Yorkut, me njës pas publizitetit.